ma shikues të nderuar, po fillojmë edhe sonte me emisionin Sit & Shosh në televizionin DTV. Na fest kem pas dje, prom urime këshëndjellat, bablëk, a më i dole? Edhe ka dalë Abdullah, mi mëro ma përshëndetje për teleshikuset edhe për ty, be Abdullah, se bajegi do ditë së po me edhe pak me shëshite me si do sene këtu, urime kë festa e pashkve, gjithë besimtarve katolik, po njëtën ku apshe farë koincidence, farë asie kjo, edhe tash funi i mujtë madhurushëm Ramazonit, be Abdullah. Pak në kaluë, po tash do namaz note, po du më lutë pak ma shumë. Inshalla, Zoti na i pranon lutjet e agjerimin gjithve, e shnetet mira për gjithë, be Abdullah, edhe njëtën ku hurime edhe festa e pashkve. Mirë, po kanë konë nja dy gra, po të i lypë, ku me bo nezër, shka me bo e, ku me dhonë, se ta shkurimit e fetë, e te to edhe Ramazani, edhe Pashkët, unë e pitregoj këta, se është pukur pozitive, ta ishin konë shku, a me shku në Gjilfatim, a një tyrë bën Gjakob. Ato gratë nërveti të e bo dertë. Dertli be, dertli. Dertli, dertli për punë të vetë aty në shkaj kanë pasë, aty e shkojnë, thona si po shkojmë Gjilfatim. Shkojmë Gjilfatim e takëshyrim ka po shkojmë. Shkojmë Gjilfatim e ko ka ko hoxha në barë aty e hinë një vetë. Hoxhë thonë, është zotën anë a kalë zotë drejtë bre. Dhe t'imi dertli, qështu, dhe. A në bënë hajrë. Tyrbja në pej, a në Gjakova, a në bën hajrish Tyrbja. Këtë valoj, mërë grama si bët benë zëtë, për ju kalëzaj. Mu më ka bo hajrë bëllë, unë ja kom po hajrë në bëllë, e kom marru shpi në trekatë. E ju, këfshjarë me njetë mirë edhe ju, ju bo hajrë, shalla, se nuk di shka mi ju thonë ju, a unë ja kom po hajrë në bëllë. Dherëti, qënë aty ku duhet edhe me besim, na shqyrë që imi prim me besu, se na njerëzit duhet me besu diku. E shqyrë këto janë Ramazani e Pashkët e këto tradicionale tona shqiptare. S'kam posë, bre Abdullah, doktora, s'ku me shku këty në herë, e jënë mënu që shtu me gjithë. Më s'kosh në zërë se ku të thënë shkana. Anë tyrë, anë teqë, anë kisha, ku ka nevojnë njëri, ku ta ke nevojnë, shkanë me dy pilosë. E vërtet është. Në ashtë aty në isholla ju ka bo, bre Abdullah, hajra e tyrë, bja e pesa, e Gjakovës, a cila ke. Se... Jënë peshën, ko në Gjilfatim. A Gjilfatim në pejtë e ka. Pej, po. Pe vetë, tha, gjodi bobën. Bobë, tha, me bo mu taku dytë meqëm, e me posë të doshën në me veti, që ka bëhët? Tha, valohi, bre birë. Ata të meqëm, tha, e zgjellën problemin e nuk bëhët kërgja. E me bëhë, tha, njoni meqëm e njoni budol, tha, valohi, edhe atë nuk bëhët kërgjë, se aji meqëm i thalëshën për e pështujnë. Po, me bëhë, bëhë, tha, me u taku dytë budol, që ka me bëhë, tha, aty bre birë, tha, mos i lëfë shasti asënë. Sa të nuk dhije që ka bëhët. Jështë dhije që bëhët, vëllohi, që është të? E, isholla zëtën atako me njerës të meqime, me njerës të mire, me ydemohë, me besa me politikanë mire, me profesora, me qësi bre Abdullah, është knasi me najte me bu mabet. E vërtet. E me ko hollet e dirtët, që kemë shumë hollë, halena, me kojt me njerës të meqim. Për njerësve të meqim, veç më sanë. E që ata po vi me shoshit dosene me ty që do me ngu t'i shka e me një t'i shka, se vallohi pi ka zonë dosene, ka herë do lojme, ka herë qështu. Jo, Allah, lojme të bërëmik, nuk përmujtë shrajit që ta shoboha dhe kjo punë, si qësh me të thonë, si ves kjo punë. Po ka herë, bërëmik, nuk o tash me këto lojme, po ka herë t'i ngu e shkan ka bote dhe teko ka bote dhe nuk përmundë me i, e nason të po ngujme apet do. Ane, Abdullah, qështë jenë puna.
erdh Kosova dhe Bosnia me të rezikuarat ndaj paralajmërimeve për konflikte. Drejtori i lartë i politikave për qendrën për kontrollin dhe mospërhapjen e armeve, John Erdh, thot se perëndimi duhet të rrisë vëmendje në rajon, sepse situata mund të përshkallëzoj nga retorika nacionaliste. Vaj mik, ta njerëz me pesht madheve, diplomat mëdhaj, ai menaxhon shumë senë, ky që pas e thonë që është rreziku te Bosnia dhe te Kosova, edhe te Kosova këtu e kanë synimin te çka te veriu i Kosovës. Që na u ka bë që shumë kohë edhe si ti që shumë të thonë bërë mek njerëzit janë të pa kuptim të kejona ku fini po, i njohur në ndërkombëtarisht po. Tu janë një minoritet serb që të gjitha privilegjet, gjitha qka është ma mira këtu i kanë plotësume në këtë Kosovë. Si shtetë ma demokratik, si na imi të monitorum, brëmi, na edhe për posë që simi nuk imi në i fuqi e ma dhe kështu, na imi dhe monitorum. Na edhe mërë e mirë, na imi dalë edhe për i luftë, na dim qka është me të shtypë dikush. E me të vëra, me të bo. Na sot e kemë Lebenicin, bërë mik, që i kanë marë njerëzit, i kanë pushkatu, veç i kanë vendosë para armeve, ja u kanë shu armet. Veç jenë shqiptarë. Veç jenë shqiptarë. Po na nuk imi t'ilë, këj farë diplomati, këj farë njeri që i për menagjoj ka qeshtin armatimit e qeshtin e këtyne, po thot që rreziku është në Bosnë edhe në Kosovë. Kjo është e mjaftushme, veç me thonë që ashtu që shpo imi natë preokupum, e që shna pëmënojmë gjithë kohën, që me mujtë një qëtësi mu bo, me mujtë njerëzit me jetur rahat, me mujtë me u këthy ekonomisë bërëmi, me u këthy ekonomisë e mirëqenjës njerëzore, me pas njerëzit mos me dominu fukarallaku, lufta fukarallak, lufta atë merë i zotit, luft s'ka ekonomia, s'ka zhvillim, luft pasunohen bajlozat e mdhaj bërëmi, ata që i shtin luftat mu bone për këto vendet vogla, ata pasunohen. Mës me qenë, se di unë e këta diktatorët ka mundësi, cukuraj që është në Rusia, atje këta janë të lindu në tilë, unë nuk di që duhet me lindë një riu, me konë përbindë shi njerëzve. Po na kemë pasë edhe njerëz që kanë marë shmime Nobel e mërë mikë, për pace, për mirëqeni, i ka majtë 10 vjetë bërë ka sa, sa i ka majtë, se nuk e di sakë Mandela, edhe dalë ju ka drejtu popullet vetë. Jo, jo dhunë, po domë demokraci, domë mirëqeni, krejtë njerëzit duhet me jetu të njaj, barabartë. Fjallët e ti janë sot e ciklopedi. Këtu janë qëllu do bandita, që të Balkanin përëndimorë, që tu ku imi na, që tu janë qëllu, që ta ko ishit që tu me një farë strukturët tegër, që ta janë që 500 vjetë, po tash ju ka dhonë mundësia që 100 vjetë e kënej këta kanë botë mërë në këtë vandë, dhe halasin një bërëme. Këtu është një qudije madhe, hala me menu na, e këj populli Balkanit që ja përdhezet, që aty ja përdhezet, që tu ja përvrat, që aje përvrat, që kjo, a përshkon që kjo, a së përshkon që kjo. Një politike e egr e kese. Dhe për Abdullat e Kylajmë, në mes situata ma i breshta në Bosnë edhe në verit Kosovës atje se këtu retorika nacionaliste që të shtyrë drejt për drejt pej Vucicje, pej Rusije këtu, do të të pobojnë presion prap me bo probleme, me bo konflikte edhe në Kosovë, edhe në Bosnë që nuk i konveno kërkujnë Abdullat ke punë. Këto është e vërtit që më bojë lufta tash pra në busë në besa edhe ma shumë se të na, po këtu në fund të edhe të najnë bojë masokra shumë mloja. E dyqyrë për vëdullat, edhe bëshnjak të edhe shqiptarët për këndër këtë aty në tragedive që ju kanë dëllin pajtu me fotën e pëmënuin, me vazhdu jetën e me, e këta që i kanë bu krimet, pra pëmënuin apet me dhejtë konflikt edhe me bu krimet se këta pe i bjenë që nuk një hale me krime ndaj njerëzve, ndaj popullotës pafajshme, veç po jam mërë menjeve që janë matë furt e me sulmu popujt e vegjel.
Mirë po buta demokratika e kapokit këtë problem që vjen direkt prej Rusie e, pe, e ne përme satelitit soj Sërbis me bo këtë konflikte këtu. Edhe ata vazhdimisht bojnë kësi farë analiza dhe shuhën që një me këtu është pak situata pak ma, ma jacarume. E që thati të Mandela, na i këna pos Mandelën tënë. Adem Demoqin. Adem Demoqin, në gotë 30 djenë borë Gradullah, edhe mas lukë të durë, e mbruj ke minoritetet dhe këse vetë. Këna hi e ke dina që ka është me kënë minoritet, e dalë ke mbruj ke dhe ke musim musim një kërkur, se këta kanë me jetu që tu. Bile ka pasu një fjollë që më ka pas pëqy shumë, që është shumë rëndësishme edhe në thesorën e fjollëve turta që. A shumë thë të du pëpëllën të emë që nuk du me i lonë anë me kërkur nga dviti, se i mbrojë ke minoritetit. Po. E ajo kun fjallë e mollë, ajo kun jeli madhë, për kundër burgut që ka mojtë, ajo kun kretë veç paknesia që nuk e ka përkro për shtetë në atërshme, ka lypë drejtate shqiptore, për liri, barazit, që të që kemë sëtë. Vërtet është mik, që e përmena Ademin, Adem Dërmaqin, ajo është simbol i shqiptarëve, ka do që janë besa edhe i njërzimit. Shumë e vërtet që në mas luftë... I rangut Mandeles. I rangut, pa dyshim i rangut Mandeles. Po të kishë gabuaj e me konë farë nacionalisti e me vepru ndryshe, se sa ka vepru, të imbrojt minoritetet edhe të imbrojt mirëqenin i njërzimit, aje edhe 20 vjetë edhe 50 në kohë më bërgë e humë. Po një njëri që e ka dasht pacen, e ka dasht njërzimin. Lirin. E ka dasht lirin. Për ato ka sakrifiku 28 vjetë në bërgë. Mirë po, ta nuk i kanë parasysh ato punë. Unë e kom një vetë, Adem Demoqin, sahar që o dalë, diku me folë, mas luftë o fjalla, i ka përmend me minoritet, me krejt që të kemë timit barabartë krejt. I ka përmend. E ty falemderi që... Kur e lëshumë, Bradullah, pej burgu atër që erë, e thujnë mirë që dole pej burgu e e orë në liri, dhe atjo të tashë që morë, thonë burgin më të malë, me 2 milion njerës, sot, sa tërë para luftet të di shumë si të ota, e tashë sot, thotë jëmë burgun më të malë në bëtë, që i kodë burgos 2 milion njerës pa liri dhe pa drejtate vita. Të nguhojmë edhe i lajmë. Da që shpërëndimi dëshiron të ashtu i Kosovën në organizatat ndërkomptare. Gjithashtu, a i ka komentuar edhe paralajmrimet e fundit të kryeministrit Albin Kurti rreth përgatitjes së padis ndaj Serbisë për krime lufte. Si pas ti, Kurti nuk është kompetent të flasë për këtë, sepse në atë ku ishte në burg. Jo e vërtet, që nuk o kompetent që e kanë pa marë, kanë pa shti në burg. E maltërtu e rëhet, ashaj nuk ka drejt që është kryeministri i Kosovës, nuk ka drejt a i me lypë për popullin e vetë që ka kanë dohë këtu, qëfar tragedisht. Na e përmanë në Lëvëniqin, zëtë. Na i kemë që sa kanë fillu këto në gjarët Kosovës edhe smarojt kur. Se këta kohën nuk e kanë saktu, po kanë vra, sa e në zatet kanë vra, kanë prej. Po për Albinin, po këta i ka fshi një stres tjetër, këta kanë një i të lashe tjetër që Evropa edhe bota demokratike është ka e përkratët drejten, se na s'ke mujtë mi bo asë një hapë bërë mikë, pa pas, pa i pas alat. Na akon e kotë, këmë përmend disa, Rajizeka ka shkri krejtë pasulin, mi qitë një fjalë për qeshti në Kosovës edhe shtetit vetë. Krejtë pasulin e ka shkri. E tash, ne, kur dulëm si përfaqe, falemderit pej njerëzve të shkollume, njerëzve të meqë. Po asë njëherë nuk kem qef, na me konë të këqin dhe i të tjerëve, po me qenë të mirë. Shukur se imi edhe imi të meqëm, edhe imi popull racë e mirë. Ta i ka fshit është kjo që bota demokratike ka po që na imi një popull që edhe kem dash lirin, edhe për shta imi arë dhe dektu. Edhe në të i na përkra edhe në këto strukturat evropiane, bashkësisë ndërkombëtare, nuk ka të nalë në kjo e që. Kjo e thëtë që na imi të dhënu bashkimin evropian se o ka shty në Kosovën në arenën ndërkombëtare me hy. E ka bënë marveshje e thëtë nuk e pengojmë një tjetërin e pengojmë e se pengojmë. I kanë pa krejt bota këta.
E Albin Kurti po, sa hi, o konë bërë. Qura Abdullah, me shoshit bashkëhall këtë farë punën e kësaj genocidit që ka bo Serbia këto, është e vërtit që kem materiale, kem dokumentacione, kem që 25 vjetë tu festu e për vjeturët e masakrëna për tëna pjesë të Kosovës, tëna këtu jenë dokumente, edhe këtu du të me pregatit e me quë, me patit Serbin për etnocidin që ka bo. Se më duke të pak genocid që e tham edhe njohën e kalum këtë punë, e duhet me patit edhe gjithë njohëni që ka bo krime, ajnë do në denu. Se këta po të gjohë se s'pas ka drejtë Kosovë, se nuk konë këshilë të Evropë, se nuk konë nuk e be, nuk pas ka drejtë me patit. Jo ka drejtë me ngrej patit ndaj shtetit që ka bo genocid. Sepse ajo konë mënyrë më të organizume me ushtrije, me policie, dihet ku ka qenë komanda e zinxhiri komandues, deri te kom më i vogël që ka komanduë, dihet. E Kosova ka drejt me bo, bile është mirë sa më shpejt me bo këto, edhe jo Albini, po çdo njëri ka drejt, po këta që janë konë burgë, kanë përjetu burgën e Serbisë, kanë hale më shumë drejt, sepse këta e në kunë akter kryesur aty që e kanë po farë dhune i ka bo aty në në përburgjët e Serbisë, i kanë morë, i kanë qua atje, i kanë rehe, i kanë lunë pa buke, pa ata menzi kanë bjetu veç, ajdi zërët, i ka pështu, se ta kanë mujtë asë një mos më këtë gjallë. Së kështë në burgun e Dubravës. Së kënë burgun e Dubravës që bërë masë. I kanë përshkatu. E aty ka pështu, kur ka pështu, që ta që i në pështu i kanë morët e në ndi pjane i kanë qunë në Serbije, i kanë shtina për burgë edhe maltretim, burgë edhe maltretim, mëtë maqë ja kanë bua ty në njezve, a në misë në ty në të kohë dhe kryministë aktual që është sëtë. Nuk këtu është që qeveria Kosovës, tash, momentalisht, është ka përgatitet me i bo padi Serbisë për atë që ka bo. Që është normale. Që është krejtë normale. Krejtë normale është. Asë të Nisan këtu nuk ka. Nuk është individual. Po aji ka thonë, nuk ka të drejtë ky, se u konë bërgë, nuk din që ka bo atje. Se din që ka bo. Po aje din që ka bo atje? Po li, maje që po. Po këta janë të mërë shremë, këta janë të mërë shremë. Aje din që ka bo në bërgë, në atje të dina që ka bo këtu, se jena që e këna po vetë. Spodon me nalonë, spodon me nalonë. Po paramilitorin ka janë ullë tri, katë njëzve edhe lpite njëzve. Nëjse se është janë trona, janë këto. Temë shumë e ronë, po masiv veç, a i pëthot që s'pas më dhejt në spadime bu, ta shtu sene. Neve... Duhet me thone, duhet me adhonë opinionit botës demokratike, që ka kanë bo, që e këna po me sy, se s'pojnë, ata rrenën po mënurin me bo një mete, jështë në ato që e këna po, kjo ku në gjore që e këmë po me sy, jo unë, pa e kanë po shumë tjerë. Unë e besoj që këta janë në marveshje me misë tonë, me alatë tonë, që edhe kjo, me i kjo procedurë, edhe kriminal duhet mu dënumi. Agresori, krimi, nuk më shrethet, nuk hu. Por është aja fjalla popullore, gjaku nuk hu, asë të një, mësë dalë të 10, 20, 30, 100 vjetë ka me dalë. Ka me dalë, se e kanë përvu njerëzit, se nuk e len aji, nuk e len shpirtat. Të ngojmë edhe i len. Janë shembull për kushtimi e punëtor. Peci u shpresë se buqit janë shembull të përkushtimit e punëtor, ndërsa ne për mes politikave tona e mbështetjes financiare, krahas për kushtimit u kemi dhën edhe dignitetin e munguar me dekata. A, Mek, mësë më thuj se unë alas jëmë taku me Pecin. Ku ka kënë ka Skenderoj, se tje, e të ashtë i ka nda këto grandet, po ku ka da i knaqën shumë. Edhe aj, i Skenderoj t'i pas ka thonë Jevanubra minister më ardhë, me po aji të kështë të ka fermeri mirë, aji të kështë punëtori madhë, aji si pas ti për shkrimi që ishë knaqë edhe këj ministri me punën e ti, kishë të lojët ndryshme, kishë për drithna, kishë bletari, kishë pëmtari, i kishë senet mirë, ja kanë dhonë grantët. Ministrit po i vjen pak keqë që për para nuk jenë shku senet në vend aty të aji që punën, po jenë shku dika tjetër. Po unë e pojmë të ati ministrës me hija në i fartë. Kënë shka kënë. Shkojnë edhe ato që shënë shku, po të të njekën
në format ndryshme, ministri veç me i qup tash sendet, me i qup në vend. Aty ku ashtë. E kë, sa të janisit delora, e të shkon në për ferma, në për shtalla, e të shkon e të viziton në vend, e të shkon ku e ka qu grandin aty, e të shkon e të viziton e të ashe vet, kjo është e mire, dobishme. Unë e po gëzona shumë. Se na, pe punë duhet më rënu, o mik, nuk ka pe fjalëve më rënu, pe punë duhet më rënu, pe njërëse duhet më rënu. Jo pe dalavere, ose valoj, nuk janë shëhajre në bërë aty dokën të mira për momentin që merë, pa një marsh me dëngë, si ku i qënë. Ajo deka austriaki me parë në gojë, marë, se s'ka pas ka i qënë hitë, s'ka pas ku i qënë. Puna, njërësa, mundi, shkën e flenë, rahat, e thua kam hakikat, të fitume e kam hakikat. E kjo është procedura e këti ministri që po më belqenë mua, ti po më thu, a që shëgi punën me ta? Valoj, e kam punën mirë, deri sa dela e viziton këta fermer, edhe kujdeset për këta fermer, për këta njerëz e qënë grandin aty ku duhet. Shumë e respektoj, shumë e nderoj. Se për dej tash, e kom përmen një trikat e herë, e më pak më ki kritiku, se po kujton ti që unë jam ka pushteti e ka, jo, unë jam me tonë jam unë. Me krejtë, unë jam mas shumë të me ata që e shohë që përbojnë mirë, që përbunojnë mirë. Abdullah, mi përmena orët, po më duke që të punu në ora jam. Ani masiftari tash. E të duke bida ujtollë, përveç tash masiftari, se baja gjitë një iftari mirë e shkumë. Ani të boftë, mirë të boftë. Laj mërë mikë, ka ujë. Edhe valha, Abdullah, ujë mirë, edhe po më duke që këtë damorë po më qilë. Më duke që kështu punu në ora, si e për mene bujësin atje. Po, e morra me manë, se jo t'i kositë, jo qka të shkojnë manë. Se kena punu shumë, Abdullana, për ora. Jo, kjo ministri bujësis, po cili do që bëndë mira këtu, është mirë, për Abdullah, me përkro, se punë të mija, du me përkro. Po, këtu e gronde, këtu subvencione, bujqve se një me, bujqit të kena të mire, i kemë pënture, mërnuhen me përnu me që ata kote në vetë që kanë. Po veç pak mi animu edhe pak shteti, Abdullah, ajto një esë për pora shumë, se na të jetin që na dorë për lufte me këtë, me trakturat kollën, me teknikë, me bakti, me kretë. Me gjithë shka. Me gjithë shka, e tash me përkro këta fermere, këta bujqë është mirë, edhe është mirë një me shku dhe me vizitu me po se ku i në shku aty mjetë, a është, a e në venin e caktum, a e në kryesin bas pjohënë, qështë e ka po kërkesin, këtu është shumë mira e punë, po i kështë a thonë ministrit për kraj fermet se nuk ka bërnë. Edhe bujqit, edhe bletort, edhe këta, qëka janë këta fermet e baktive, këta kretë du me përkro, Abdullah, këtë butën për përkrashin. Mërë me këtë qështë e kjo punë kështë, pa i përparan, mërë me këtë kemë majtë, ka i 150 copë avane, lupë, ja u kemë pagu dhe taksën shtetit, jo me në adhonë ata neve. Jo me në siguru, ata me në adhonë neve, me në shtetit. Se pekullut në tukë shtetit, me adhonë të dhenë. Taksën në dashme, ja u pagu, po unë e majnë menë mirë, bre. Dhe majnë menë. Pashra, zote, në ka ardhë kohë e mirë. Ardhë ke shumori ti një kësova e një këmi. Saj. Edhe ta shkru i ka të farë letër, mësë me pagu, që është në gjyshë, dhe nëshën. Jo, zbë, do bile u mundojshim ka herë, se vëllaj, i largojshim ka pak, adin mësë me i nxje, tana se të ishën për dalë, në për i nxjejmë, e i leshim ka javë, ditë, në për do breja, e i marojshim kështë si do të rishtë, asë atë, hajtë dhe i nxjejë, në të shilëshoj. Në të rishtë dhe këtë nxjeke. E tash, po të epë shteti, po të stimulan. Po knasi e madhe, bre, burë, dhe. Po që ata du me luftu, bra, Abdullah, për shtete, për liri, jeme pos shtetin tonë. E vërtet. Të ngujë më dhe. Krye sindikalisti i Trepqës jemi në gjendje të rënd financiare. Tashë një muaj s'ka aktivitete pune. A i thotë se nëse nuk ka bashkëpune me sindikatës dhe menagjmentit, dë bëhën dëmë të më dha. Allaj, mek, unë nuk e di sakt aty vesh me thonë që një muaj dit nuk e bo kur farë pune në Trepqë. Në minirë, përshka që bërokracije edhe jo e kumë që drejtori në aty, drejtori pa komuniku me sindikate, sindikata, me ato qëllimet e veta, unë nuk po du me bo dalime aty hezveç. Këto konfliktet me sindikate edhe menagjmentit janë të kota, bremik, janë të kota, po të dyja këto janë të miren e
pikrisht tash në këtë situatë të Trepçes. Të dyja të jenë të mirën e menojnë të mirën e qasaj organizate. E tash, që një mujtë ditë të aty s'kem pas bashkëpunim, a s'kem folë nër vetë, e gja sa arë me na pas, e gja sa a i mi ka jetojmë, a si mi ka jetojmë. A i rinë zyra ati. Të thotë po fletë për menaxhment. Këtu është një, këtu duhet njëri munal vetë. Me thonë, oj parti nuk jem ka të du. Jo, oj parti ta onë kësha synin që i thëjë ka ajo kongë anë verojtë. Po oj parti s'po duhet me të pas, i marën këtë vend këtu, e kom këtë vend, jem ka du me menu qësh duhet me jesë prodhimi, qësh duhet me konë kolegialiteti, qësh duhet me bashkëpunu në nërveti, qësh me pas harmonina nërveti. Këto dhe sindikatat e në bukur në zarë marla, ata i zgjedhin punëtorët, qaj organizat, qaj firmë, i zgjedh sindikatën. Sindikata është me imbrojtë që ta punëtorë. Menazmenti duhet me pas kontakt me sindikatë. Unë e për përshirë jam hi felë, ta kështë e për diju në punën e... Po në notë që tu imi përflasim ta, pësë në nëzini për të madhe fortë. Ama diku defekti është, diku defekti është. Mikë mësë me punu, mësë me pas produkt, mësë me pas efekt puna, një mujtë ditë, jo, po një ditë është e madhe, jo një mujtë. Qështë për duke të Abdullah, këj bashkë punë të mirë, këj qeveria jurë me sindikota si ko. As me tarësimit, as me këta sektorit privat, tash edhe me Trepçes atje, duhet më moraj menaxhmenti, me bashkë punu me sindikota, me regullu këtë problemet që i kanë atje, se qështja minaturë është qështja minaturë të janë klasa majndishme këti veni. E poshë para një 2-3 njëtën televizor 850 metra në thelëzi të ukës bëjshë një fëtorë atje, pra Abdullah Zdia i ke po ajo. Pa, pa, pashë. E me hi dhe për gjalli edhe mësme kunë i trajtumë ta mënë që shduhet, valohi nuk ka mirë, pra Abdullah, mas një punëturë, po kjo është puna majronë që është e minaturëve. E se dhja i dinë Abdullah na pak maheret në fund shkurti të komë për vjeturi i Trepçes, greva minaturëve Trepçes që ja kam padrirë themelet Jugoslavis. Këto du me posë shumë kujdes. E mu morë qeveria, i menajmenta, i drejtora që atë ka atje me qeshë në sindikotës, e mi aplicu kërkesat e ty dhe beseda qeveria me përkro Trepçen, se du të mu përkro. Se është edhe u konë gjithmonë, gjikondi maj madhë në asynë që atë rebë gjithmonë i këna posë e këna. Ajo i ka edhe minjera tjera, kishnice në obërde, në përvene tjera. Se kjo ndërdiju dhe se këtu këtë një janë, duhet me përkro pra dhe laminaturët edhe me fillu ata, me prëllu e me shku për pora. A gojë me dhe i lejmi. Zjarri ka përfshirë mbrë malet e rrugovës të pesë. Mbrëmjën e së djeles në malet e fshatrave Kuqish dhe Stankaj të rrugovës kanë shpërthyër disa vatra të zjarit. Diri me tani nuk dihen shkacet për që kanë quar në shpërthimin e këtyre zjarëve, e asë nëse ka pasur dëme materiale. Laj, mik, rëzik i madhë, unë kesh dje ka duka gjini që anëj, dal njerëzit me punu në për fusha, në për me jega të thera, të i disa të gardhia, të sene, po edhe për ka pak të pak kujdeshëm të i dheze ato të në jafrim, e për fshike, po e lokalizojshin dy qushat a vetë, ata fshatarë, që kjo rrugë, ku bota është që anëj, po duhet jo shpejt me vëzit, po ki ko ka pak me këshironash. Në qatë frymë, këta sa hi është në dzej koha, është koha mirë, ta është dalin njerëzit e punojnë, ka pak e të lirin, veç me ta përfshi zjarëmi, qatë bukuri natyrore të krykë spes të rrugovës, është gjuna. Edhe aj pa përgjeshëm, aj njeri që hinë aty për pjetë, e thëtë hajtë se përbëjt i shka se tjo ku o dillë e bërëmi këtë ndalë me do flinja, me do sene, me do kronë, me do... E të shi lënë që ashtut pa përgjësi e madhe, veç që isha Allah najherve disohëm se një dëm i tilë që bohët që atje është bukur fështirë mu rekuperu. është bukur fështirë me menagju të shi edhe me nalë zjarëmë. është bukur zjarë, se është thati i madhe. Loj Abdullah, du me posë shumë kujdes, gjdo njoni të zjarëvenja me dhe zjarëma, bre Abdullah, edhe du me koni kujdes shumë se
Po ndodhen shumë vena, ajnë shumë vena të butës, kur po zhregat jenë Grecije, ka hmasi jenë kunë, se po përhopët zjolit të një zdijë në kunolit. Edhe në kuqisht atje në stonka e të bukuria atje, duhet 50 vjetë me shku, për me regenerua, me më rikuperu që po thuti ajo atë molë atje, duhet po shumë kujdese me i rujtë, se këtë e në aset këmëtorë, këtë e në pasunitu, e jo atje, po gjdo kun, duhet me i rujtë molët e, pa edhe këtë farë amolijat, asërnishta që pe lezën e këtë e bradullah, nuk ka mirë me lezë. Sa të ishtë ndo gjallesa, qas kish atje. Ja, ba, shusha. E na, edhe nëse e vezë me posë kujdes, me mojnë në kontrol, se kur të arrojë këfrimat të një mos dhjetë, ku nëllët, edhe atje teknika e këtu farë kamionat e mlajo probleme, dhe përtu me shuka të zjarëme. Përtet. E kisha apelu të gjithë kjo popullot, që me posë kujdes të zjarëvenja, se valoj, të ashtë e kanisë mund ziku, o probleme nëllë. Na, e dim që nuk është ajë nëzeti malë, që po fletë miku, po thotë, Greki atje nxehte temperatura e larta vezet edhe pe kushkafit ajo. Se pjen diçka se a që tash nuk janë ato temperatura që mu dhez vet. Po dora njëri. Duhet më rujt bre se është krim i madh. Mu më ndodh në ato bukurije, në ato pjesë gjithku. Po sidomos andaj është gjunaj zotit me bo më ndodh një diçka që e damton. Na i pjesë të madhe atoja, ato janë bukuritë që i ka falë Zoti. E na, për sonë të pëmbyllim e misionin, e ju dëshirojmë një javë të mirë, e të keni shëndet. Natën e mirë, bofsh. Natën e mirë.